Deri tani janë burgosur 3 sekretarë të përgjithshëm të 3 ministrive, ndërsa nga 38 sekretarë në këto 10 vite pushtet të PS-s, 22 janë shkarkuar me gjoja dorëheqje pas raporteve të KLSH-s, pas kallëzimeve penale e fillimit të hetimeve për ta, përfshirë sekretarin e përgjithshëm të kryeministrisë Angela Gaci për aferën e landfillave. Për shembull, më 11 janar 2023 u arrestua sekretari i Ministrisë së Financave Arlind Gjokutaj për vjedhjen e 1.2 milion eurove me një pasuri publike, ndërsa më 2 qershor u arrestua sekretaria e Ministrisë së Shëndetësisë Joana Duro për pazare marrje rishfeti 40% të fondit të tenderit. Më 31 mars 2022 u arrestua sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Mjedisit Alqi Blako, mbasi ishte e përdorur nga ministri Lefter Koka dhe Angela Gaci me miratim të Edi Ramos për të firmosur dhe sekserizuar aferat e landfillave, prandaj kryeministri e shpërbleu me mandat deputeti. Kur lexon akuzat për këtë, por edhe raportet e KLSH-s, auditet e Ministrisë së Financave dhe denoncimet e mediave për korrupsion nëpër ministri, konstaton se sekretarët e përgjithshëm janë një band që përdoren për të sekserizuar firmosur e fshehur vjedhjet. Sipas ligjit për administratën, sekretarët e përgjithshëm të ministrive duhet përzgjidhen me konkurs, por realisht përzgjidhen e propozohen nga sekretari i kryeministrisë Angela Gaci në ujdime ministrat dhe emërohen nga kryeministri Edi Rama ose i cakton vetë ky i fundit. Rekord me 3 deri 5 sekretarë të shkarkuar e nën hetim janë Ministria e Brendshme Arsimit, Mbrojtjes, Shëndetësisë, Financave, Energji, Infrastrukturës, Bujqësisë e Turizëm Mjedisit. Prandaj nuk është rastësi që këto ministri rezultojnë me korrupsionin dhe vjedhjet më të mëdha financiare të pasurive publike, madje janë qendra e aferave afro 8 miliardë euro me tender PPP, koncensione ankande, privatizime e zhdukje fondesh, ndërsa në 10 vite pushtet të PS-s, ekzemplarët që kanë bërë batërdime falsifikime, tender, koncensione, kontrata qiraje, shitje e dhurime pronash dhe vjedhje fondesh e grantesh të BE-s, janë 3 sekretarë që pas çdo skandali Babloku e Agaci undrojnë vendet nëpër ministri. Është Arjan Kraja, i cili ka qenë sekretar në Ministrinë e Mbrojtjes, në Ministrinë e Financave, Ekonomisë dhe në Ministrinë e Shëndetësisë, ku ka bërë çdo lloj zullumi ekstrem me tenderët, PPP-t dhe grabitjen e pronave të ushtrisë e pasurive të konfiskuara. Është Plarent Ndreca, i cili ka qenë sekretar në Ministrinë e Arsimit, ku quaj përbindshi i korrupsionit me Lindita Nikollën, për të cilat KLSH e kallëzoi në prokurori, por nuk u prangos. Pasi u shkarkua, Edi Rama dhe Agaci emëruan Plarent Ndrecën sekretar në Ministrinë e Turizëm Mjedisit, ku vazhdoi avazin e pazareve me tender, koncesione, leje, licenca, plazhe e të tjerë. Ndërsa pas shkarkimit edhe nga kjo ministri, Babloku dhe Agaci i tij emëruan sekretar në Ministrinë e Brendshme, prej nga iku për 108 milion euro korrupsion me tenderët, ku rekord ishte vjedhja e 11 milion eurove me uniformat e policisë me ministrin Leshaj dhe Ardi Veliun. Nona e bandës së sekretarëve të përgjithshëm të ministrive është Geraldina Prodani, e cila për 6 vite ishte sekretare në Ministrinë e Financave, 3 vite në Ministrinë e Shëndetësisë, ndërsa prej një viti vazhdon të jetë sekretare në Ministrinë e Mbrojtjes. Prej 10 vitesh kryetari i bandës së sekretarëve të përgjithshëm të ministrive që i përzgjedh, instrukton, përdor, qarkullon e shkarkon është Angela Gaci, kryeministrisë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lindë sidomosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.